Të logaritët masa molekulare relative e acidit sulfurik, duke ditur nga sistemi periodik që masa atomike relative e hidrogenit është 1, masa atomike relative e sulfurit 32 dhe masa atomike relative e oksigenit është 16. Duke shikuar molekulën e acidit sulfurik, shohim që ajo përbëhet nga 2 atome hidrogen, një atom sulfur dhe 4 atome oksigen. Prandaj, masa molekulare relative e acidit sulfurik llogaritet duke i mbledhur masat atomike relative të secilit element përbërës të molekulës së acidit sulfurik. Pra kemi 2 masa atomike relative të hidrogenit plus 1 masa atomike relative të sulfurit dhe 4 masa atomike relative të oksigenit. Nga masa molekulare relative e acidit sulfurik është 2 herë 1 plus 1 herë 32 plus 4 herë 16. Dhe pas llogaritjeve të bëra shohim që masa molekulare relative e acidit sulfurik është 98.